Kampionati kombëtar individual i ciklizmit të dielën nga ulur si pari ndërsa ka shpallur dhe fituesit e garës së rrugës. Për kadetet etapa ishte e gjatë 44 km, për të rinjt apo junior 102 km dhe për elitën dhe U23 167.5 km. Gjithçka nisi e përfundoi në kryqëzimin e Marinës, kurse ceremonia e shpërndarjes së medaljeve u bë në qendër të Belçit. Mikail Pali i Skënderbeut ishte fitues për kadetet. Për të rinjt triumfi shkoi për Emil Pristaj në Tiranës, kurse për elitën dhe U23 Luka Sulej Klotenberg që mundi në finish Olsian Velien si dhe Ylber Sefën, që garën e ka kryesuar për gati 5 xhiro. Për presidentin e Federatës Shqiptare të Ciklizmit Skënderian Xhaku, grupi të rinjve të ardhur nga Italia, teksa përfaqësojnë klubet e vendit, janë një perspektivë mirë për ekipin kombëtar, që bëhet gati të marrë pjesë në një seri aktivitetesh ndërkombëtare. Ndërkohë në fundin e muajit qershor Korça do të jetë mikpritja e Kupës së Shqipërisë, ndërsa presidenti Skënderbeut Leonard Bejko kërkon më tepër mbështetje nga bashkia e qytetit Jug Lindor.